Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezentuar programin e opozitës për rinin. Në fjalën e tij Basha tha se ikja e rinjve është një katastrofë kombëtare dhe shkak për këtë është Edi Rama. Ne po humbim një brez të tërë shqiptarësh. Rreth 1.6 milion shqiptar nuk jetojnë më në Shqipëri, 1.6 milion. Shumë prej tyre shkëlqejnë në botë. Pse mos shkëlqejnë këtu, në vendin e tyre? Mbi 50% e shqiptarëve të moshës 18 deri në 40 vjeç duan të largohen nga vendi. Kjo katastrofë është edhe më e madhe. Kur pyet moshat 19 deri 27 vjeç, 74% e tyre duan të emigrojnë. 94% e shqiptarëve që studiojnë jashtë nuk duan të kthehen më. Ky është një brez i tërë i humbur. Braktisen prindrit, braktisen vëllezërit dhe motrat, familjet shkatërrohen sepse njerëzit me të drejtë nisen në kërkim të një të ardhme më të mirë. Kjo është katastrofë kombëtare. Boll me premtime boshe, boll me plane boshe, ne angazhohemi të sjellim ndryshimin që i duhet Shqipërisë dhe ju garantoj se do ta bëjmë realitet. Vetëm këtë mënyrë Shqipëria do të fitojë, të rinjtë tanë do të fitojnë. Basha tregoi disa nga shtyllat kryesore të programit për rinin. Ne do të zgjidhim çështjen e papunësisë. Do të ulim emigrimin e rinisë. Do të rrisim cilësinë e arsimit. Në planin e arsimit që prezantuam, fola për rëndësinë që ka arsimi. Ky është thelbi. Ne do ta vendosim inovacionin në krye të listës së përparësive. Ne duhet t'u japim të rinjve të gjitha mundësitë që meritojnë për t'ia dalë në jetë. Angazhohem se të gjithë studentët shqiptar, 9 në 10 prej tyre, që vinë nga familje me të ardhura 9-64.000 lek të reja në muaj, do të përfitojnë mbështetje të plotë përmes financimit 100% të tarifave për bachelor dhe master. Pjesa tjetër që vinë nga familje me të ardhura mbi 64.000 lek të reja në muaj, do të përfitojnë përgjysmimin e këtyre tarifave universitare, ndërsa 5.000 bursat plota në vit do t'ju afrohen të gjithë të rinjve të cilët kanë pamundësi ekonomike për të ndjekur studimet e larta. Nuk do të ketë të rinj, nuk do të ketë bija dhe bish shqiptarësh që do të mbeten pa studiuar për shkak të pamundësive ekonomike të familjeve të tyre. Angazhohem ndaj studentëve se do të kenë praktika të paguara për 30.000 lek të reja në muaj për 12 muaj për 10.000 më të mirët për tyre çdo vit. Basha tha se angazhohet që të bëjë brezin e ri për partitë e qeverisë së Partisë Demokratike.